Prokurori publik i Maqedonisë së Veriut Lubomir Joveski me shqetësim është duke i ndjekur zhvillimet në Serbin fqinj, ku në sulmet e armatosura ishin vrarë 17 persona. Ai u ka dërguar një mesazh prokurorëve publik që të veprojnë siç thotë për të përforcuar politikën dëshkuese, por armbajtje pa leje. Kërkojnë nga të gjithë prokurorët publik në vend të insistojnë në sankcione më ashpra për veprat penale, armbajtje pa leje dhe tregtim me armë. Ashpërsimi i politikës së ndëshkuese duhet të reflektohet së pari në prokuroritë themelore publike, që duhet të kenë kujdes që lartësia e sanksioneve për vepra të këtilla penale të jetë në kuadër të ligjit pa mundësi për masa alternative. Krahas kësaj, prokuroritë e larta në rast të sanksioneve të vogla me akt vendime të shkallës së parë, duhet të përpiqen që përmes procedurave në shkallën e dytë të procesojnë dënime më të larta. Prokurori publik Lubomir Jovesi ka theksuar se shqyrtojt si procedur në vendin tonë trendi ullje se kufirit e moshës për kryes të veprave të rënda penale, si pas ti kjo para tjesht që të dhe sa më shpejt duhet të meren aktivitetet konkrete parandaluese nga të gjitha institucionet kompetente.